Haxhilerët nga Tetova dhe rajoni i Tetovës janë kthyer shëndosh dhe mirë në vendlindje nga vendet e shenjta të Arabisë Saudite, Mekë dhe Medinë, ku prej disa javave ndodheshin për të kryer ritualin e përvitshëm të haxhit. Ata përmes një avioni charter në orët e para të mëngjesit të së shtunës kanë bëritur në aeroportin e Shkupit, ku janë pritur nga familjarët e tyre. Ata në vendlindje janë kthyer me emocione dhe përjetime mbreslënëse që, siç thanë, nuk kanë për t'i haruar kur. Një herit për televizionin Koha deklaruan se janë jashtëzakonisht të kënaqur me mënyrën e organizimit të haxhit për këtë vit, që është organizuar nga ana e Bashkësisë Fetare Islame të Maqedonisë. Të gjithë haxhit jetë mirë e shëndosh dhe të grupit e Tetovës 180 haxhit, dhe dëshirojmë haxh të pranuar i shala Zoti Kabul dhe bënë shefin e për vitin e arsë. Shumë mirë kemi kalu, për kësë pari për të rëndë Zoti që ma mësoj të kri kushtin e 5 të fesë islame, po ashtu i falenderoj dhe fëmijëve mi që i kam në mërgim, që ma mësojnë ekonomikisht të kri kushtin e 5 të fesë islame, dhe dëshiroj të gjithë ata që nuk janë qenë, ma mësojnë Zoti dhe atine të kri kushtin e 5 të fesë islame. Shumë mërë kemi kalu, valla, po. Shumë mërë. Imi knasë, këtë kushtet i kemi bo, super, e në këta në kanë përgjohu mirë, e në gjë, kretë, si ma mirë i kemi bo. Shumë mirë, elhamdhe, shala Zotit gjithë va mundësën shkën e gjë, veni shetë, ma mirë s'ka, shala Zotit ka bu. Shumë mirë, jënë është kënasur, shumë bukë, ku njërë ma mirë s'kën e që. Shumë mirë, ma mirë s'ka ku të shkuje. Shala Allah i ka bu, gjithë ve. Shqyri për Zotit shumë mirë kemi kalau. Shpresojmë inshallah e në tjerë në vëmën duhet e në ato të vizitojnë atë vend si kur ne. Këtë në regullë, këtë mirë, këna ka përthej shumë mirë. I në të zumë shumë që i këna krije këtë obligimë, që në e ka dhonë valla i gjithë shumë në krije. Së tash arritëm në Shkupë, arritëm shumë e mirë, krejtë të zitë janë mirë, në regullë, këna arritë shkërqishëm, nuk ka pas asë një farë vënesë, asë një farë pëngese. I lutëm Zotit në gjërëshanë u që ajte në për të pranu këtë i batet madhë. Shumë mirë, fondere shumë nga në udhësisë. Në pritje të haxhilerëve në aeroportin e Shkupit kishin dalë dhe përfaqësues të muftinisë të Tetovës me në krye muftiun Qanin Esimi, i cili deklaroi se Bashkësia Fetare Islame dhe muftinia e Tetovës në maksimum janë angazhuar për të qenë në shërbim të këtyre besimtarve, të cilët këtë vit kishin vendosur të kryejnë haxhin. Këtë vit 180 haxhilerët e Tetovës me vete kanë pasur 8 hoxhallar dhe 2 mjek. Është një kënaqësi e veçantë që kemi momentin për t'i pritur haxhit që na kthehen nga një ibadet, një prej shartëve kryesore të islamit, haxhit. Elhamdulillah që haxhit i kemi mirë, shëndosh. Kjo shihet nga pamja e tyre, nga fjalët e tyre, nga qëndrimi i tyre. Kuptohet se është një ibadet i vështirë fizikisht, është me klimë, rrethana, ambient tjetër në Arabinë Saudite. Por të gjithë të kënaqur, të gjithë shëndosh e mirë në kanë ardhë, Allahu t'ua bëj kabul haxhin, ata kanë kryer haxhin në Mekë dhe pastaj kanë kalu në Medine, kështu që të gjithë duat e tyre Zoti ua bëft kabul, shpresojmë që edhe nesër dhe mbasesër kur të dëgjojmë të marim edhe përshtypjet e tyre pozitive, s'ka fjalë se qëndrimet dhe fjalët, bisedat e haxhive janë edhe organizimi jonë. Ne maksimalisht jemi munduar që të jemi në shërbim të këtyre njerëzës cilët kanë vendosë të kryin këtë haqë. Kanë pasur me vete 8 hoxalar, kanë pasur me vete 2 mjek doktor, flasë pra për haqitit e tovës, që kanë qenë gjithë në grup 186 vetë. Për ndryshe, haqi është kushti i 5 të fesë islame dhe është obligim për çdo besimtar musliman që i ka mundësi të kryej atë. Këtë vit për dalim nga vitet e kaluara, shkuarja e besimtarve të fesë islame në haqë është realizuar në në organizim të Bashkësisë Fetare Islame të Maqedonisë edhe atë vetëm përmes vijës ajrore.